Pakor para se shumica të rëzonte statusin e minatorit, punonjësit e minierave në vend kanë protestuar para hyrjes së parlamentit, por edhe në qytetin e Korçës duke kërkuar nga qeveria që të hartojë dhe miratojë një status për ta. Minatorët ankohen se marrin pensione minimale në një kohë që gjithë jetën kanë punuar nën tokë. Në kushtet e për të vështira shëndetësore dhe ekonomike, ata i bëjnë apel qeverisë për të aprovuar statusin e minatorit në mënyrë që jeta e tyre të jetë më pak e vështirë. Marr 150.000 lekë pensione atë për botën. 80.000 shkojnë drita te kjo ajo e pyka i lej lagjet e mia, sa do un për lagjet e mia. 51 vjeç e 6 muaj me 12 vjet nën tokë. Dhe tash na sorollasin që ne kërkojmë një gjë shumë të thjeshtë që ka emrin status. O shtoj, po do të thon që i minatorë kam 19 vjet e 6 muaj nën tokë. Marr një pension që çorak dhe të iloj këtë dritë të ke ujti. Edhe minatorët e Korçës, Erstekës, Pogradecit dhe Prenjasit kanë protestuar në qendër të qytetit po për këtë çështje. Ta provojë statusin edhe pensionin tjetër që na takon. Ka numër shikimin, ka numër anën shëndetësore. Po shikoni këtu janë shumë pak minator. Shumica atyre ka ndikur po nga këto smundje. Sidomos nga silikoza. Shumica në qeveri rrëzoi draftin për statusin e minatorit të hartuar dhe paraqitur në kuvend nga deputeti i LSI-s për Parim Spahiu. E pyetur nga Ora News, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka sqaruar se po punohet për ligjin e statusit të minatorit dhe aktualisht po bëhet një vlerësim i faturës që mbart për buxhetin një çështje e tillë.